Ushtrimi 22. Një so integralet. Integrali i parë është integrali i funksionit x minus 5 dhe x. Nga vetitë e integralit, pra kemi një integral të pacaktuar. Nga vetitë e integralit, ky integral ndahet në diferencë dy integralesh. Në integralin e x dhe x minus integralin e 5 dhe x. Përsëri duke përdorur vetitë e integralit, konstantët dalin para shenjës së integralit. Tek integrali i parë nuk kemi konstante, kështu që kjo shënohet thjesht integrali x dhe x. Minus, këtu konstanta 5 del para shenjës së integralit dhe mbetet integrali dhe x. Integralet që kemi janë të dy integrale tabele të formës integrali x në fushë alfa dhe x, i cili është i barabartë me x në fushë alfa plus 1 për mbi alfa plus 1 plus konstanten e integralit të cilën e shpojmë sa herë që njësojmë një integral të pacaktuar. Pra, rritet fushia alfa me 1 dhe pjestohet po me atë fuqi. Në rastin tonë, x-i është në fuqi të parë, kështu që do rritet fushia x-it me 1, nga 1 do bëhet 1 plus 1 që bëjnë 2 dhe pjestohet po me atë fuqi. Pra, integrali x dhe x-it është x në 4 orë për mbi 2 minus 5 integrali dhe x-it, gjithashtu është integral tabele dhe është i barabart me x, dhe në fund shtojmë konstanten e integralit c. Integrali tjetër është një integrali caktuar, është integrali nga 0 në 12 i funksionit rënje katrore e x plus 4 dhe x. Sa herë që në një funksion kemi rënje katrore, integralin e njësojmë me metodën e zëvendësimit. Duke zëvendësuar x plus 4 në një ndryshore të re t, x-i që këtej del i barabart me t minus 4, ndërsa dx-i del i barabart me diferencialin e t minus 4-s, diferencialin e funksioni është sa derivati i ti herë dt, derivati t minus 4-s është 1, sepse derivati t-s është 1, derivati 4-s është 0, kështu që kjo mbetet tjetë e barabart me dt. Duke bërë zëvendësimet përkatëse tek integrali ynë, do kishim integrali i rënjës katrore, x plus 4 në zëvendësuam me t. Ndërsa dx-in e kemi të barabart me dt. Pra kemi integralin e rënjës e t dt. Përsa ju përket kufive, do ishte gabim në qofse do vendosnim kufit që kemi, sepse kemi ndryshuar ndryshoren e funksionit. Kështu që do ndryshojmë pa tjetër edhe kufit, ose mund të mos i shënojmë kufit pare, dhe pasi të kemi njësuar integralin, në fund të bëjmë përsëri zëvendësimin e t-s me x plus 4 dhe të zëvendësojmë kufit e x-it. Atëherë, po përdorim këtë metodën e dytë. Do kishe, rënjën e t-s në mund të shkruajmë si t në fushi 1 e 2-ta, kështu që integrali shkruhet integrali t në fushi 1 e 2-ta dhe t. Dhe kjo është integral tabele i po kësaj forme, ku fushi alfa tani është 1 e 2-ta, dhe kjo integral do ishte t në fushi 1 e 2-ta plus 1, pra rritet fushia me 1, pjestuar me 1 të 2-tën plus 1, plus konstanten e integralit c. Baras, do dilte t në fushi 1 e 2-ta plus 1 dhe 3 të 2-tat, për mbi 3 të 2-tat plus konstanten c. Me që nëse kemi të bëjmë me integral të caktuar, ne si primitiv marim primitivën e cila e ka konstantën c të barabart me 0. Kështu që do marrim pra vetëm t në fushi 3 të 2-tat për mbi 3 të 2-tat, 2-shi këtu kalon lartë dhe kjo del 2 të 3-tat, t në fushi 3 të 2-tat. Tani zëvendësojmë t në përsëri me x plus 4 dhe do kishim 2 të 3-tat, që shumëzon x plus 4 në fushi 3 të 2-tat. Dhe vendosim kufijt tani që i kemi nga 0 në 12. Për të njësuar integralin tani, bëjmë zëvendësimin e kufive. Pra gjejmë vlerën e funksionit në pikën 12, minus vlerën e këti funksionit në pikën 0. Në pikën 12, vlera e funksionit do ishte 2 të 3-tat që shumëzon 12 plus 4 në fushi 3 të 2-tat. Minus në pikën 0 do ishte 2 të 3-tat që shumëzon
0 plus 4 në fuqi 3 të dytat bares 2 të tretat që shumë zanë 12 plus 4 bëjnë 16, kështu që do kishim rënja katrore e 16-ës në fuqi të tretë. Pra 16 në fuqi 3 të dytat dhe veti e fuqive shkruhet si rënja e 16-ës në fuqi të tretë. Minus tjetra do të ishte 2 të tretat më falni, shumëzim 4 ose rënja katrore e 4-ës në fuqi të tretë. Atëherë shohim 2 të tretat që shumëzon 16 në fuqi të tretë del nga rënja, një 16 dhe mbetet 16 brenda rënjës. Pra kjo do ishte 2 të tretat që shumëzon 16 shumëzim. Rënja 16-ës është 4. Minus 2 të tretat që shumëzon. Edhe këtu, një 4 në 4 orë del 4 nga rënja dhe mbetet rënja e 4-ës që është e barabartë me 2. Baras. Kemi 2 herë 16 që bëjnë 32. 32 shumëzim 4 bëjnë 128. Fërmi 3 minus 2 herë 4 8, 8 herë 2 16. Fërmi 3 dhe 128 minus 16 është barabartë me 112 të tretat. Kaq pra do të ishte integrali i funksionit rënja x plus 4-ës në kufit, pra nga 0 në 12.